Sindikatët e pamvarura të degës së Ministrisë së Punëve të Brendshme, të Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës dhe Konfederatave të Sindikatave të Maqedonisë së Veriut paralajmërojnë se të shtunën me datë 19/3/2022 organizojnë protestë pasore dhe para qeverisë do të vendosin tenda deri në përmbushjen e kërkesave të tyre, të cilët kanë vetëm një kërkesë, që të rritën pagat. To ashtu do sega Njego, ajo që ka deri sot ne kemi paraqitur në Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe Kryeministrit të që të dakordohemi për rritjen e pagës, kjo është çështje sepse ne do të vendosim tenda, një aksion që do të përkrahet nga të gjithë sindikatat e pavarura, do t'i largojmë atëherë kur do të kemi përgjigje pozitive nga qeveria. Tomislav Gjevski nga Sindikata e Pavarur e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës ju bën thirrje të gjithëve të punësuarve në arsim që të shtunën më 19 mars të marrin pjesë në këtë protestë. Jam revoltuar nga ignorimi i Ministrit të Arsimit dhe Shkencës, i cili ignoron kërkesën që të respektohen marrëveshjet kolektive. Ekziston revoltë e madhe në sektorin e arsimit dhe shkencës, sa i përket fakti se pagat janë në shkallë më të ulët. Ndërsa kryetari i Konfederatave të Sindikatave të Maqedonisë së Veriut, Marian Ristevski, i bën apel kryeministrit dhe kryetarit të shtetit që këto kërkesa të merren shumë seriozisht, sepse ata nuk do të heqin dorë nga të njëjtat. Unë shpresoj se nuk do të ndodhë diçka e tillë dhe do të fillojnë bisedimet. Derisa nuk fillojnë, besoni se revolta nga të punësuarit është shumë e madhe. Shikoni se si në konfederatën e sindikatave çdo ditë bashkohen dhe unë kam takime çdo ditë me degë të ndryshme të sindikatave, me të shëndetësisë dhe me të trafikut. Revolta e sindikatave të pavarura vjen pas rritjes së pagës minimale në 18.000 denar, ndërsa nivelet e tjera të pagave mbeten të njëjta.